se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Miq të dashur, jemi në minutat e fundit të orës së parë me mua Erin Kiriakon dhe këto të dyja. Kush janë këto të dyja mi? Po ju që imitoni poezitë e mia, prandaj. Se ti ke shkruar. Nuk pa asgjë, është thjesht një iluzion. Kemi poezinë tani. Kërën se keri me lejtë, po hashtë. Ne e për një mesë, në përken të gjithve të hamë qikë. Ka ngo për një karamel. Jo, nuk shikoni këta. Po ne dhe jojmë ta këpush, thot ajo. Gati për momentin ton, po e ti. Hajde. 24 orë si Big Brother. A shdo një lutem. Po na vjen ky zarf i zi. Lëviz ujrat në shtëpi. Ja ku dole në nominim, për gazin nuk kish pëtim. Vetëm e gla po bëngjëma, i pikin gjitre të tëma. Ja hodhi dhe kësaj here, të vazhdoj me dalavere. Kan hyrë banor të tjerë në shtëpi, Silvi, Sara, si Qeflin. Është dhe Julia aty brenda, ka qunat, nga qunat i ka më të rënda. Më falni. Këta të vjetrit janë krekosur, kapin prajmin pispilosur, me dashni, me dalavere, si bledët në koshere. Kjo Eriola na çuditi, shumë lart i rebiti, jam bështolli meritonit, po zëre se i ra bidonit. Edhe vjen qërshi ambitort, produksioni nuk rikot, me një klip ju li hundën, do hanë kokat deri të shtunën. Deri të shtunën. Duar të rkasim për veten.